në shtën mes, dhe qëtë. E ka njësë në njëni. Oh shit, ka në pjane ina. Na vyn që se qëta
tash duhet me bo 100 njerëz. Pa tjetër duhet me bo 100. Qështë? Tash e forcojme i këta. E shëpë të më thonë e kom sash. Nuk kom shumë gallë, se i kemi të bërë. Ta është veç të të vogëllë që am lodhën a përkuptan. Bravos, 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 qajat, që kjo është metoda ma mirë. Që të vëtë nga posë shumë gjatë, së ki qa bënë e vëtë. Që ta këmë bëbë greqë me dhe. Okej. Kam galt, na vim gobnës. Më vojtë të të vërrejt. Ska shantë kërës. E kryta? E kryta, bro. Edhe pëse s'ka mujtë për shemull me kry që ata kështu a pëdin. O gjithë se na jemi të shku të para, oke. Okay. Shpidia është e njëtë o bura jo. Gjithë se rruj qëtu. Play. Bro, what the hell? Ma rej kanë heroj në bro. Ma rej, what the fuck? Restart. Qa bo burë më në? Bro, po më rrejt të verin ka. Holy shit. Ke pas me materiala njerës. Pas me materiala. Kost, kost, kost. Armor. Shofim të në mi që këta. Kujep. Kujep. Në kujep. Vesh helmet s'kam njerës. Vesh pak. Helmet nuk kam. Keni mërë helmet ajo. Ska helmet e nësë. Ta që jam boj fort që shtonë dhe i depona ma. Shyrëm. Shyrëm që jemi bot fort. Ashtë nuk i di faron kjo në këtë. Ta provojme apo mojme me fitu qëtash, apo jo. What the fuck? S'ka shansë nërës. Nuk ka shansë me fitu. S'po di o burë qa me bëma. Pare si jara. Are ta provojme njerës që të para funët edhe njerës si dhe jetë. Ashtë të dasht me fitu këta. I kishëm fitu shumë sejnët mira, vëtën. Just start.
Që Allah nuk bon sen kjo bor. A du drejt. Are ta provojmë sa shprap. A do kemi fat apo jo, po s'besoj njerëz, shumë e dopt jam. Ne kshu hala hala vëdin. Ne mujt me forsu që ta ishte kon mira, ma s'kam që e shëf, s'kam gëll. Qa është do hinko. A tja të rismunë të mami myt. Dopt, dopt, shumë njerëz. Që është pasna. Ska shantë në zëqë. Ok njerë, gjithësëse faleminderit për të që ka pëlqy kjo lojnë. Nëse ka pëlqy mos harroni njerë së klikojnë e lojnë e kini të tober barëja. Lojnë interesante. Që që shikëni dhe mos harroni bëjni like, subscribe edhe klikoni linkun e bojnë në description edhe shikoni lojin, provojnë edhe ju gjithashtu pse jo. Dhe atëherë, tung tung.